Mbi 800 është numri personave në Malishev që kanë kërkuar ndihmë mjekësore pas pickimit nga rriqrat, por ky numri të trajtuarve me ethe hemoragjike po vlerësohet se do të mund të ishte më i ulët me ndihmën e institucioneve qendrore. Nga komuna Malishevës tregojnë se tash e disa vite mungon procesi repelimit të kafshëve, që sipas tyre bëhet rregullisht vitet e kaluara nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë. Në Këshillin Ministror ka qenë Ministria e Shëndetësisë, Agjenciona Vuku, Ministria e Bujqësisë, Komuna Malishevës e tjera, të cilat e kanë pasur se cila nga një segment të vetin për kryerin. Pas pandemisë e këndej, kemi mirë thuaj se vetëm Komuna Malishevës me atë bugjetin e limituar. Por nga Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë, thonë se nuk e kanë obligim ligjor kryerin në një procesit të tilë. Megjithat, zëdhënësi Lamir Thaçi tregon se kjo nuk është bërë ende për shkak të disa procedurave të prokurimit. Në procedurë janë vonu për shkak të ankesave që janë dërguar në OSHP. Tani jemi në fazën e fundit finale, që është fazë 5 ditë që janë ankesave, dhe në qoftë se nuk ka ankesa, atëherë javën tjetër mund të nënshkruhet kontrata, por gjithmonë po flas nëse nuk ka ankesa. Nëse dërzohet një ankesë, sigurisht që do të shtyjë përsëri afatin në nënshkrimit të kontratës. Ndërkaq, drejtori i Qendrës së Mjekësisë Familjare bën thirrje që të funksionalizohet Këshilli Ministror në mënyrë që të ketë më pak të prekur nga ky infektim. E di që e nevojshme dhe është shumë urgjente që të mirë domethënë ky këshill të funksionalizohet, ky këshill apo të formohet një këshill tjetër, varësisht prej situatës të thënë e shohin kompetentet, por e nevojshme është repelimi i kafshëve, e nevojshme është edhe dezinfektimi i gjitha qira publike. Repelimi është mas parandaluese e cila atakon rriqrat në vatrën e shumimit dhe zhvillimit, kur ata jetojnë në trupin e kafshëve.